Arbër Hajdari ka qenë i ftuar së fundmi në një nga rubrikat e Diell ku ka treguar shumë të pathëna nga Big Brother VIP 2 dhe jo vetëm. Gjatë intervistës Arbër ka treguar raportin me Jacqueline Lekatarin pas mbarimit të Big Brother dhe është shprehur se nuk ka komunikuar më me të. Pas përfundimit të Bigut nuk ka pasur mundësi se ka pasur një vizitë jashtë vendit. Me Jacqueline gjatë programit ja kemi kaluar mirë, kemi biseduar shumë tema, nuk kam pasur konflikte. E kam mbështetur, por edhe kundërshtuar, tha ndër të tjera Hajdari.